Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Epokast. Ky është episodi i parë për këtë vit, kështu që si fillim dua t'ju uroj të gjithëve një vit sa më të mbar, me sa më shumë shëndet, me sa më shumë lumturi dhe suksese për ju dhe të gjithë familjet tuaja. Në fund të dhjetorit të kaluar, Epoka organizoi një event ku mblodhi së bashku 15 gjenerata, ashtu siç u njoh si një alumni reunion. Aty të gjithë studentët në gjithë brezat e mëparshëm u takuan, shkëmbyen biseda të vogla, treguan për të ardhmen e tyre dhe për rrugtimet e tyre. Gjithashtu, unë aty pata fatin të takoja të ftuarin e sotëm. Ai është Lumi, vjen nga Kosova dhe ka mbaruar në Universitetin Epoka me GPA 4.0 për degën Inxhinieri Elektronike dhe Komunikim Digjital. Mirë se erdhe Lumi. Mirë se u gjej Ledi, faleminderit për ftesën. Lumi, ju vini nga Kosova, siç e prezantova, nga qyteti i Prishtinës për të qenë pak më eksakt. Dhe besoj se edhe për audiencën janë kurioz të dinë që pse zgjodhe të vish pikërisht në Tiranë dhe tek Universiteti Epoka. Si ishte kjo ekstra? Vendimi për të viju studimet në Universitetin Epoka ka qenë i motivuar, kisha me thonë, prej dy faktorëve. Një prej tyre ka qenë që gjatë viteve të shkollës mesme në Kosovë, unë kam qenë në punim e sipër për të bo pjesë e ekipit të olimpiadave të matematikës dhe të fizikës të vendit, gjë që nuk ka ndodhur për ato vite, por që ajo më ka mbajtur shumë afër edhe me disa programe për të aplikuar në Shtetet e Bashkuara për të viju studimet atje. Edhe besoj edhe ti e din që procedura për të aplikuar aty është për t'i bo testet e standardizume si TOEFL, SAT, e këto me radhë, edhe diçka që nuk kemi arrit me parashiku, ason as gjenerata ime, ka qenë që viti kur ne kemi diplomu, ka qenë viti kur ka fillu pandemia, COVID-19 edhe gjithçka ka qenë lockdown. Ajo pastaj ndikoi pak edhe në procesin e aplikimit, edhe një alternativë shumë e mirë që i ka qëndruar shumë afër sistemit amerikan të shkollimit, të vlerësimit, ka qenë tek Universiteti Epoka, ku edhe më është pranu rezultati që e kam marrë në testin e SAT për të fituar një bursë këtu edhe për të viju studimet në inxhinieri elektronike. Edhe arsyeja e dytë ka qenë që prej një moshe shumë të hershme unë kam marrë vazhdimisht në Tiranë edhe në Shqipëri. Gjithashtu prindrit e mi kanë qenë gjenerat që i kanë mbaru studimet po ashtu në Tiranë, në Universitetin e Tiranës, edhe kom pas gjithmonë një afërsi me Tiranën edhe me Shqipërinë, edhe ka qenë shumë mundësi e mirë për me u largu pak prej ambientit ekzistus, edhe me pa diçka më të re, edhe pse ne kemi një afërsi shumë të madhe kulturalisht, po që me pa më në afërsi këtë ndryshim. Do me thënë pikërisht tu dohet ndalesh edhe unë për pyetjen e radhës tek pjesa e kulturës, sepse e përmendë dhe absolutisht dihet që kulturalisht jemi shumë afër gati njësoj. Por gjithsesi Prishtina është një kryeqytet i ri, le të themi, në krahasim me Tiranën, që ka qenë kryeqyteti i Shqipërisë për gati 100 vjet tani, vitet e fundit. Diferenca, cila ka qenë vështirësitë, ku e shikon që ndoshta ande është më mirë, ose këtu është më mirë, ose dallohet ajo eksperienca e një kryeqyteti, nëse kryeqytetet mund të kenë eksperiencë. Po. Spari, ne kemi të kaluara pak të ndryshme, po që në shumë forma janë të njëjta, për shkak se gjeneratat para nesh kanë qenë të zënë në një periudhë tranzicioni që në Kosovë është karakterizuar me shpërbërjen e Jugosllavisë dhe krijimin e shtetit të ri të Kosovës mas luftës. Edhe në Shqipëri ka qenë rënja e një regjimi që ka dominu për 45 vite, edhe kjo të njëjtën kohë mu gjithmonë më ka intrigu prej një moshe shumë të vogël, sidomos historia e Shqipërisë ka qenë diçka që mu më ka intrigu shumë, si që intrigon besoj çdo të ri shqiptar, kudo që jeton. Edhe Tirana gjithmonë më kalon një përshtypje interesante se është
është një shkrirje e 3 karakteristikave që vrehet edhe kur vjen vetë në qytet. Do me thonë ke influencë orientale otomane prej periudhës perandorisë osmane. Pastaj ke influencën lindore të bllokut sovjetik që ka pas influencë gjatë kohës regjimit, të paktën pjesës së parë të viteve të regjimit. Edhe në fund e ke Tiranën edhe Shqipërinë e re, e cila e ka përqafuar Europën edhe botën perëndimore mas regjimit, edhe për ata që kanë kuriozitet edhe i kanë sytë edhe mendjen për t'i pa këto gjana, ka shumë për me eksploru, ka shumë për me mësu, edhe për po studimeve, kjo ka qenë shtysa jam ma e madhe për me ardhë këtu. Gjithmonë e ka pas, sidomos Shqipëria moderne, një histori që qyshe kemi po, ka qenë edhe skenar për shumë filma. Shumë e vërtet. Shumë filma që kanë kandiduar dhe për çmime në skenën e kinematografisë. Sot që po flasim, e shohim Prishtinën e Tiranën më afër apo më larg? Flasim që nga koha kur ti ke ardhur si student, sepse tashmë ti je larguar duke qenë se vazhdon studimet në Itali në qytetin e Pandovës. Kështu që tani je larg, nuk jeton as në Tiranë as në Prishtinë, mund ta shikosh në një perspektivë tjetër. Shumë e vërtet. Si janë këto dy qytete tani me njëra tjetrën? Unë mendoj që janë më afër se kurrë, edhe një fat i madh i gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë, pavarësisht gjitha polemikave që ndodhin, qoftë mes Prishtinës edhe Tiranës, qoftë mes dinamikave të brendshme që i ka secili shtet, ne jetojnë periudhën më të gjatë të paqes, lirisë dhe stabilitetit prej shekujve të fundit që i kemi kalu si popull, edhe kjo po i sjell frytet e veta, sepse ka, do me thonë, ka bashkëpunime ma shumë, ka komunikim shumë, do me thonë, Tirana është ma afër se kurrë tash për ne, gjithashtu edhe Prishtina për shqiptarët e Shqipërisë, edhe unë jam shumë entuziast për të ardhmen që i pret këto dy qytete, ka shumë punë për me bo, edhe ka shumë rrugë gjatë përpara, po në fund ditës jam shumë i gëzuar për afërsinë që po krijohet gradualisht edhe mes gjeneratave të reja, edhe avokoj shumë që programet e këmbimit, exchange, qoftë edhe një semestër ose një vit bëhet prej një studenti të Shqipërisë në Kosovë ose në Prishtinë, dhe anasjelltas duhen me ushtu. Jam i vetëdijshëm për ekzistencën e disa prej këtyre programeve, po do ishte shumë bukur të shtoheshin, se unë flas prej eksperiencës personale, do me thonë prej eksperiencës shumë pozitive që e kom pas. Absolutisht, janë patjetër dy qytete të reja, siç ju vetë përmendoni, që kanë ardhur nga dy regjime të ndryshme dhe normal që ka goxha punë për të bërë absolutisht shumë punë, por që rëndësika që janë hedhur themelet, sepse janë hedhur hapat e para avash, ne e pasurojmë siç edhe ne kemi pasuruar edhe studion ton në vazhdimsi të episodeve të podcastit që kemi nxjerr. Kur e prezantova thash që këtu në epokë ju keni bërë inxhinieri elektronike dhe komunikim digital, që t'japim degën e plot. Çfarë të tëroqi për këtë degë? Besoj që ajo që e thash edhe në fillim ka qenë një prej faktorëve, do me thonë afërsia që e kom pas në aspektin akademik me matematike dhe fizikë, sidomos viteve të fundit shkollës mesme, më ka bërë që të eksploroj për degë të cilat e përdorin me intensitet lartë këto dy disiplina, edhe gjithashtu të gjej një degë e cila ka edhe prospekte në karrierë. Inxhinieria elektronike ka qenë diçka e tillë, edhe kjo ka qenë besoj arsyeja kryesore, sepse ka qenë mjaftueshëm sfiduese edhe ka nxit mjaftueshëm kuriozitet tek unë për ta eksploruar si degë. Edhe jam shumë i kënaqur me vendimin që e kam marrë, edhe jam shumë i kënaqur me programin e studimit këtu. Ajo ka rëndësi fund ditës që ju të keni dalë i kënaqur edhe të ndjeni mirë me atë që keni zgjedhur. Kur folëm bashkë edhe diskutuam dhe më dha CV-n tuaj për të përgatitur edhe këto pjesë të podcastit, dua të them në fillim që të përgëzoj për CV-n që kishe ndërtuar, sepse
mu desh shumë që ta lexoja e të shikoja të gjitha dokumentet një për një, po më ngel historitë e dokumentet që ju keni bërë disa dokumente që ju keni bërë gjatë periudhës që keni qenë student këtu në epokë. Ato ndaleshin më shumë tek pjesa e simulimit dhe modelimit. Por çfarë më pëlqevin ndryshe nga çfarë kam parë ose çfarë jam më zhvar vetë veshë, duhet të thënë se vetë jam student inxhinierisë, ju e trajtonit pjesë inxhinierisë nga ana praktike më shumë se nga ana teorike. Pra nëpërmes këtyre simulimeve dhe gjithë këtyre modelimeve. Si ka lindur për ty kjo perspektivë e re, le të themi, e inxhinierisë? Mund të them që intriga e parë që më është shfaq ka qenë gjithashtu gjatë semestrit parë kur i bën lëndët më themelore që janë edhe shumë të përbashkëta pavarësisht çfarë degë të inxhinierisë bën, ku për ta thonë më thjesht, formalizmat e njëjtë matematikore ose mjetet e njëjta matematikore përdoren për të përshkruar dy ose disa fenomene që në shikim të parë nuk kanë lidhshmëri me njëra tjetrën. Një prej tyre është nëse e shohim shkarkimin e një kondenzatori me një qark, i cili ka një rol ngjashëm me baterinë, po që ngarkohet edhe shkarkohet shumë më shpejt se bateria. Edhe nëse e modelojmë rënien e lirë të një trupit në ajër me një model të thjeshtë të rezistencës ajrore. Këto përshkruhen prej një ekuacioni diferencial që në themel është identik të dyja rastet. Kjo ka qenë intriga ime e parë që më shfaq vitin e parë të studimeve. Kjo më ka pëlqyer shumë, më zhduk si mjet shumë i fuqishëm, edhe ka dëshmu veten si të tillë gjatë historisë së zhvillimit matematikës dhe fizikës në njerëzim. Edhe kjo më ka shtyr që ku më është dhënë mundësia të bëj projekte, qoftë për një lëndë specifike ose qoftë për diçka tjetër, është fokusu në spektrin e simulimeve edhe modelimit proceseve. Pra, ishte edhe një histori që po diskutonim së bashku që pari që projekti jot i parë, dhe unë aty ngela më shumë dhe më duk më i bukur ishte për simulimin e sistemit gravitacional të tokës dhe të hënës, mos gaboj, apo vetëm të tokës. Vetëm tokës. Vetëm të tokës. Dhe më thatë që kishte ardhur në një lëndë që nuk kishte të bënte fare me dy lëndë e para. Po, kjo ka qenë sepse unë e kom shfrytzuar çdo rast që më është dhënë për ta provu këtë aspekt të punës. Ajo ka qenë realisht, siç edhe të thash, për lëndën e gjuhës angleze që ive në semestër parë, ku ka qenë projekt final për të realizuar një projekt në formatin e një research paper, si mas standardeve që bëhen research papers, edhe qoftë me formatimin, referencat, bibliografinë etj. Dhe njëjtën kohë, po të njëjtin semestër kemi qenë duke bëu fizik nishin, fizike përgjithshme 1, ku studenti prezantohet me principet fillestare të fizikës, kinematika, dinamika, graviteti, lëvizjet në një kornizë rrotulluese ose korniza lëvizëse etj. Edhe kjo ka bërë që së bashku edhe me filmin Interstellar që e përmendëm, ku në fund njëna prej skenave të fundit filmit e portretizon një stacion hapësinor rrotullues, i cili nëpërmjet rrotullimit e krijon një forcë që quhet forca centrifugale ose centripetale, varet nga e sheh, e cila është e njëjta forcë e cila i bën rrobat brenda në lavatriçe të rrinë në cep kur lavatriçja rrotullohet. Do me thonë e krijon një forcë e cila e shtyn jashtë qendrës së rrethit një trup specifik. Edhe kjo ka qenë ide e një shkencëtari rus, Konstantin Tsiolkovski, që ta shfrytëzoi po këtë fenomen për një stacion hapësinor hipotetik, në të cilin njerëzit ku jetojnë e ndjejnë forcën gravitacionale identike me atë që do e ndjenin në tokë, ajo që na mban neve këtu ku jemi tash. Ky ka qenë projekti i parë, ka qenë goxha interesant, po duhet thonë që ka qenë goxha i thjeshtë në bazat e tij, se edhe unë kam qenë fillestar.
Patjetër. Për disa është i thjeshtë, për disa është i komplikuar, varet se janë çështje teknike pastaj që Po. edhe audienca edhe i kupton dhe si kupton një pjesë të mirë të atyre. A mendojnë që ambienti i epokës, kurrikula dhe stafi i suportojnë këtë lloj idesh, këtë lloj planesh që mund të ketë një student si puna jote? Unë kisha me thonë që prej eksperiencës time, nuk më ka mungu mbështetja në asnjë moment. Do i kisha klasifiku dy cilësi që këtu më kanë ndihmu shumë gjatë shkollimit. Një ka qenë stafi akademik, është shumë bashkëpunues edhe sidomos në rastin kur ti vjen para me një ide për një projekt ose për një diçka, do gjesh inkurajim tek kushdo që shkon. Edhe pjesa e dytë ka qenë mundësia për punë në laborator. Qoftë me pajisje fizike, do me thonë me implementim të ndonjë qarku, ose një dizajn elektrik ose elektronik, ose qoftë me qasje në software simulues, që në rastin tim ka qenë pak më relevante, do me thonë licenca për të përdorur programe specifike në simulim dhe dizajn, ta lehtësojnë shumë punën. Këto kanë qenë dy karakteristika që mu më kanë ndihmu shumë. E shoh sepse tek të gjithë simulimet e tua ka pasur shumë pjesë të ndryshme të gjithë kurrikullit që ne bëjmë. Pra ka pas jo vetëm fizikën, ka pas dhe matematikën, qoftë analizën matematikore, qoftë pjesën e probabilitetit, pra ka pas diversitet në fushën e shkencës. Edhe dy nga ato të tjera, simulimet tua të tjera ishin një për një ka qenë për llogaritjen e konstantes pi. Dhe tjetra ka qenë për tjetra ka qenë për një dizajn të një antene izotropike, që i bie që mund na flasësh pak fare për të dyja shkurtimisht, pa shumë teknik se ishte goxha dhe unë kur po i lexoja po lodhesh, që unë prap shoh numra gjithë ditën, domethënë edhe patjetër. Tash konstantja pi është një numër iracional i cili ka ndjek zhvillimin teknologjik njerëzor prej kohërave të lashtësisë, edhe kjo e ka kriju një garë brenda komuniteteve shkencore dhe shkencëtarëve, qoftë asaj kohe, qoftë tash, të llogarisin sa më saktë këtë konstante pas presjes dietore. Të shkon shumë vlera. Ajo pia është numër iracional, që do me thënë që dy shifra pas presjes dietore asnjëherë nuk përsëriten edhe gjithmonë ndryshon. Nëse ti e enkodon një numër me një ngjyrë, i bie që nëse e përcjell pafundësisht pinë si një film që lëviz sipas ngjyrave, dikon aty do jetë jeta jote nga fillimi deri në fund, se ata numra nuk përsëriten kurrë dhe kombinimi i jetës tonde është dikon aty. Që mos me tingëllu tash si budist, po është e vërtet. Jo, është shkenca është ndonjëherë ngatrojnë shumë njerëz me këtë predikimet, po jo, shkenca është vlera. Për mendimin tim është gjëja që i rrin mas afër me magjisë. Po që unë me këtë projekt të vogël e kom bo një llogaritje numerike të PIS duke përdor metoda probabilistike. Është një ligj shumë themelor në teorinë e probabilitetit që thirret teorema e limitit qendror ose Central Limit Theorem, e cila garanton që për një proces të rëndomt, random, probabilistik, çfarë do shpërndarje që ka, nëse ti merr mjaftueshëm mostra, ajo do i përngjaj një shpërndarje që matematika e njeh shumë mirë, që quhet shpërndarja normale ose gaussiane. Këto mundesh me përdor me llogarit konstantën pi, gjë që e kom bo. Po nuk po i futemi më në detaj se si. Kurse e dyta ka qenë për lëndën e antenave, edhe ideja ka qenë ta bojmë njënën prej topologjive bazë të antenave, e cila është quajtur antenë izotropike. Çka i bie kjo? I bie që shpërndarja e valve është uniforme në hapësirë tridimensionale. Po kjo realisht nuk mundet jetë asnjëherë saktësisht izotropike, po ne e quajmë quasi izotropike, thuajse izotropike. Për shkak se fenomenet e elektromagnetizmit nuk e lejojnë një gjatë të tillë, po te epoka kemi pasur, domethënë, 4 landë për gjatë gjithë degës së elektronikës, ku elektromagnetizmin e kemi studiuar në
shumë në thellësi, duke filluar nga principet bazë e pastaj pasojat që kanë viju prej ligjeve themelore të elektromagnetizmit që janë ekuacionet e Maxwellit, ku një prej tyre është dizajnimi i antenave edhe radiacionit elektromagnetik i cili lejon shpërndarjen e informacionit pa pas një medium fizik që i ndërlidh. Ose po. Ashtu është. Ashtu. Pa medium fizik. Ashtu është. Po. Shumë i saktë. Po ta më thon diçka. Që mos të lodhet edhe ty edhe audiencën Jo, në pjesë. pa merak. Gjithë kjo matematikë, gjithë kjo ngarkesë, gjithë këto ligje, gjithë këto normal që është goxha e vështirë që në pjesën akademike të marrësh maksimumin, por ti ja ke dalë. Pra, ke arritur që të mbyllësh studimet 3 vjeçare këtu me një GPA total 4.0 që është maksimumi. Çfarë sakrificash ke bërë? Çfarë ke lënë më njëm për të arritur këtë gjë? Po, kisha me fillu spari me motivin nga ka ardhur kjo, për shkak se kjo ka kërkuar një kombinim të jo vetëm të punës, po edhe të vendosmërisë edhe të një lloj vetmohimi. Unë vitet e para kur kam fillu tek epoka, kam qenë si djalë i ri, shumë entuziast për pas sukses, edhe kam ardhur edhe prej një backgroundi të sportit ku konkurenca është shumë e shprehun. Edhe kjo më ka bëu që atë shpirt konkurues ta kanalizoj në ato që e kom pas para vetes, do me thonë studimeve. Edhe normalisht më ka pri pak edhe fati, për shkak se nuk varet gjithmonë sa punon. Gjithmonë ka një element fati aty, nuk ka asnjë gjë 100%, se ti që merresh matematikë besoj se e di më mirë se të gjitha. Jo, shqyre kemi pas edhe ato. Kështu që kjo ka qenë, edhe kur e shoh retrospektiv, jam shumë i kënaqur për këto, për shkak se kjo ka ndërtuar edhe karaktert e unë, ka përforcu një karakter ma vetmohues, ma punëtor, edhe ka qenë diçka shumë e mirë. Që të ka ndihmuar edhe më vonë. Dhe mendoj që të gjitha këto që ti përmende për veten tënde, mund t'i shohësh tek tema e diplomës, që ti kishe bërë në fund të ciklit të studimeve. Ajo temë, siç është shënuar tek CV-ja jote, ka fituar dhe disa konkurse për pjesën e temës më të mirë. Dhe u futa sepse patjetër isha tepër kurioz, duke qenë se pas simulimet e mëparshme dhe thash, "Ok, kjo është finalja, ke parasysh domethënë kjo është mbledhja e të gjithë informacionit që kam marrë si student dhe humanita, sepse tema e diplomës fliste për pra aty ti e trajtoje ciklin e zemrës, pra jo vetëm si një organ, por si një veprim matematikor. Është ajo që dhe bashkë diskutuam tani që sa gjëra lidhen nga shkenca të ndryshme, lidhen bashkë në një ekuacion ose në një formë të tillë. Çfarë të shtyu pikërisht të zgjedhësh zemrën dhe ta trajtosh në këtë lloj forme? Për njerëzit që më shumë i shohin të ndara dhe i shohin më shumë si i marrin mirëqenia që funksionojnë në botë, por nuk e dinë që mund të kombinohen bashkë. Si ishte historia e kësaj? Edhe kjo është shty prej shumë motiveve të ndryshme. Fillimisht ka ardhur si ide për të bërë diçka komplet tjetër në fillim. Ka ekzistuar një ide që bashkë me pedagogët e mi të tentojmë të krijojmë një kompjuter analog, po procesi i hulumtimit ka dërguar në këtë drejtim, për shkak se është një klasë e sistemeve dinamike, kur them dinamike për ato sisteme që evoluojnë në kohë, të cilat janë jo lineare në evolucionin e tyre. Do me thonë, nëse ti e monitoron evolucionin e tyre, ato nuk e bojnë një vizë të drejtë, po krijojnë diçka tjetër. Krijojnë valë. Mundën me kriju valë, mundën me kriju kombinimet valëve, ose tipologji të tjera. Por proceset në natyrë edhe proceset që na rrethojnë përditshmëri janë gjithmonë jo lineare në natyrë, dhe kjo më ka bërë që të futem në studim të dinamikave jo lineare shumë e më shumë. Aplikimet e tyre zakonisht kanë gjetë vend në mjekësi, përderisa unë kam hulumtu, edhe
Kjo ka bërë që t'u lumtoj më shumë për modelimin e zemrës si sistem dinamik, zbashku me mushkrinjt, që krijojnë një sistem të ashtu quajtur kardiorespirator, edhe studimi i regjimeve të punës së zemrës lejon ta klasifikojë një regjim normal, siç po punon zemra jote dhe jam ja shpresoj tash, edhe regjimet të padashura që janë aritmit edhe llojet e ndryshme të aritmive. Ideja ka qenë që të arrijmë të hulumtojmë për një rezolucion më të thellë të këtyre dinamikave, i cili eventualisht mundet me u përdor në një skemë të reanimimit, kur fatkeqësisht është e nevojshme të bëhet. Kjo ka qenë pika të shkurtra, është vlerësu goxha mirë për shkak se motivi i vet projektit ka qenë shumë autentik, nuk është se ka qenë le të themi pasqyrimi i njohurive ekzistuese, po me të vërtetë kam tentuar të sjelli diçka të re, aq sa kam mujt. Edhe është vlerësu goxha mirë në vitin 2024 në ICT Awards, që ka fituar është ndarja e çmimeve në teknologji dhe startupe ndryshme për sferën shqiptare, do me thonë për shqiptarët në Troje dhe ata në diasporë kudo që janë. Ka sjell diçka të re, sepse një fjalë që mua më ka syri shumë dhe thash, okay, si futet kjo te kjo pjesë, ishte fjala kaos. Po. Si e lidh kaosin me pjesën e inxhinierisë, me pjesën e shkencës, me numrat? Zakonisht pritet që matematika të jetë e rregullt. Okej, është shumë llojshme, edhe ndoshta për dikë që nuk merret ta vret fytyrën thotë po bëhet rëmuj, por supozohet që të jetë e rregullt. Ku hyn kaosi këtu? Është shumë interesante, po njëherë kisha me i klasifiku disa terminologji. Spari kemi procese që janë deterministe, edhe procese jo deterministe, ku vjen loj probabiliteti. Një proces determinist është i atill që zinxhiri i eventeve gjithmonë do e ndjeki një rrugë të caktuar. Kurse kur eventet janë probabilistike, për shembull, ky është shembulli që e morën gjithmonë, hedhja e një monedhe, nuk je gjithmonë i garantuar që do marrësh kokë ose numrin, çfarë do monedhe që është. Kështu që sistemet kaotike janë sisteme deterministe, do me thonë nuk kanë probabilitet të asociuar me to. Po shkaku i kësaj natyren jo lineare, ku me ndryshimin e vogël një parametër tjetër mundet me ndryshu shumë, parashikimi i tyre edhe pa efekte probabilistike është shumë i vështirë. Një prej tyre është regjimi i punës së zemrës, sepse kur ke të bësh me jo linearitete, pra po e them, parashikimi është goxha i vështirë, edhe kjo e bën të klasifikohet si një sistem kaotik, po kaos determinist. E kuptoj. Pra, tani që shikon nga larg, kanë kaluar 2 vite që kur e ke mbyllur si tem diplome. E shikon si hapjen e një rrugtimi të ri për rrugën që ke zgjedhur në master për controlling dhe AI system, apo e ke një cikël që është përmbyllur dhe le të ngelet aty? Specifikisht aplikimet mjekësi janë një cikël që është përmbyll, nuk është se i kam vazhduar andej, por përgjithsisht studimi i sistemeve dinamike nëpërmjet control systems ose sistemeve të kontrollit është diçka që tash po e vijoj me studimet master, se në periudhën e njëjtë kur e kam bërë temën e diplomës, e kam pas edhe si land apo stafat control systems po tek epoka. Edhe lënda më ka pëlqyer aq shumë saqë Ke dikë që ta falenderosh që kanë ndihmuar pjesën e diplomës me lëndën? Po patjetër. Gjatë këtij semestri, domethënë, po ashtu kur e kam bërë landën edhe kur e kam bërë temën e diplomës, mbikëqyrë se kam pas profesor Arbanukën, gjithashtu ideja për të bërë fillimisht një kompjuter analog ka ardhur prej profesor Claudio Pecinit edhe prof Ervin Kafexhiu, që janë profesor me kohë të plotë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës në Tiranë, dhe profesor Claudio ka qenë tek epoka gjatë asaj periudhe.
Puna e tyre me të vërtet e ka bërë të mundur në rezultatin final, për shkak se asnjë punë e madhe nuk bëhet vetëm. Edhe kjo ka qenë patjetër ndihmës e madhe që unë i falenderoj gjithmonë sa herë që e kam hapësirën. Në momentin që ju mbarua studimet këtu, para se fillojnë masterit, bët një vit, le të themi, eksperiencë. U morët me disa fusha të ndryshme. Dhe çfarë pash ishte që ishit marrë me pjesën e energjisë rinovueshme dhe konkretisht me energjinë e diellit. Çfarë do të roqi? Si u fute këtu? Pak më ka tërhiq, po pak më ka shty edhe tregu se është dashur me gjetë një punë. E kuptoj? Po që ka qenë e mira ka qenë që sistemet solare dhe implantet fotovoltaike janë fix pjesë e studimeve që i kemi në inxhinieri elektronike, se ato në themel janë materiale gjysmëpërqyese, edhe ka qenë shumë interesante për shkak se tregu në Kosovë, tregu i burimeve të energjisë së ripërtërishme në Kosovë është relativisht i ri. Në Shqipëri ka disa vite më shumë, po ka qenë edhe aspekti i një fushe që është relativisht e re, që më ka shty të punoj aty. Si ishte të kaloje tashme nga teoria, nga simulimet kaloje në punë praktike, sepse mendoj që aty ka i diferencë. Sa doj që simulimet janë simulimi i realitetit, prandaj bëhen, por përsëri mendoj që ka një diferencë në teoria në praktikë. Është lojë komplet tjetër. Është lojë komplet tjetër. Është lojë komplet tjetër edhe në fillim ka qenë pak si shok terapi, domethënë se ti mësohesh të punosh edhe të performosh në bazë të një rrafshi që e cakton një lanë specifike. Ky rrafsh definohet prej vlerësimeve të projekteve, provimeve që i ke, midterms që i ke. Kurse puna e përditshme, sidomos në sektorin privat, është e shtyr prej performancës gjithashtu, ama është performancë që shtyt prej ekzistencës në treg edhe prej zhvillimit. Edhe aty kërkohet që t'jesh pak më pragmatik. Nuk mundesh me ndjek, domethënë, përmirësimin e një procesi për 5%, në fillim sidomos, kur je fillestar ti duhet të mësosh se si ta përmbushësh rolin që e ke në ekip ose në kompaninë ku punon, ti mbash përgjegjësitë e tua. Në fillim të paktën për mua ajo ka pas një lakore të mësimit, le të themi, një learning curve. Pra këtë mësove diçka që nuk e mëson dot nëpër auditore, pra. Po, edhe nuk është faja e auditorit. Jo, s'është faja e auditorit, absolutisht. Kthehemi te kjo, domethënë kthehemi te fakti që puna dhe performanca këtu e ka një rrafsh tjetër, ndërsa në biznes e ka një rrafsh tjetër. Pak nga një ori që ke, si e shikon të ardhmen e kësaj fushë në Shqipëri dhe Kosovë? A mendon që nuk po zhvillohet sepse ose po zhvillohet avash apo po zhvillohet shpejt dhe cilat janë faktorët, ndoshta ekonomik, ndoshta edhe politik, ndoshta ose edhe personal, mungesa e aftësisë. Si mendon me aq pak sa e preket ti për një vit e gjysmë sa ke qenë? Po, një vit. Realisht nëse fillojmë me Shqipërinë, kjo është edhe një fakt interesant, që Shqipëria është prej vendeve të para në botë që mbulueshmërinë e kërkesës energjetike e bën me energji të pastër, me hidroenergji. Domethënë, për nga përqindja e mbulueshmërisë, Shqipëria dhe Paraguay janë dy shtetet që janë në maj të kupolës energjetike, që është shumë e mirë. Po kjo është varë shumë prej resurseve natyrore, për shkak se që i ka Shqipëria. Shqipëria nëse e shohim në hartë, është domethënë e ka një shtrirje vertikale edhe horizontalisht është e ngushtë. Po nga lindja në perëndim i ke malet edhe zonat malore, edhe pastaj për një distancë shumë të vogël ti bie nivel deti, ti bie në zero, në bregdet. Edhe ky koeficient i lartë i rënjes e mundson përdorimin e resurseve ujore për prodhim të energjisë. Edhe kjo ka qenë shumë beneficiale. Përpos në rastin kur ka thatësira, atëherë sfidohet sistemi energjetik. Shqipëria është futur në treg të lirë ku çmimet e energjisë elektrike nuk rregullohen, pak më errët se Kosova.
Kosova është fut tash me bizneset e mëdha, me konsumatorët e mëdhej në qershor 2025, ndërsa Shqipëria ka disa vite që konsumatorët e mëdhej dhe të mesëm janë pjesë e tregut të lirë. Kjo po sjell ndryshime shumë të mëdha, por në përgjithësi Kosova ka më shumë punë se sa Shqipëria për të bërë, për shkak se ne mbuleshmërinë energjetike kemi kryesisht me termocentralet Kosova A dhe B, të cilat nëpërmjet qymyrit, linitit specifikisht, është një klasë e qymyrit, bojmë mbuleshmëri, edhe pikun energjetik e kemi diku 1400 që po shkon drejt 1500 megawatt. Ka raste të caktuara kur nuk e mbulon dot atë kërkesë, edhe sfidohet rrjeti energjetik. Në këtë aspekt ka punë për të bërë, po gradualisht. Shpresoj që rrim. Po shkojmë. Jo, janë lajme të mira, lajme pozitive për këtë sektor. Tani unë dua të ndroj komplet sektor. Domethënë dua se të dela rike folur për pjesën e fizikës, për pjesën e inxhinierisë, matematikës, simulimeve, po sa më poshtë shkoja tek informacionet që ne diskutonin bashkë, ka pësyri që jo vetëm në pjesën e inxhinierisë, por ti ke qenë pjesë edhe asaj që sot njihet si pjesa e MUN-ve, pra aktiviteteve studentore. Ato janë aktivitetet që kanë background më shumë, le të themi, në thonjza politik, kulturor, social. Pra është një 180 gradësh, le të themi, nga pjesa e inxhinierisë. Çfarë të shtyu që të merre pjesë e ato? Si arriti pra një student i inxhinierisë të përplasej me një aktivitet të tillë? Po besoj Oredi ti e din që si në Shqipëri, si në Kosovë, qoftë nëse jenë shpe duke pi qaj me shtëpisë, qoftë nëse jenë kafe me shoqni, politika është kryefjala e diskutimeve. Por që besoj si njëna prej gjeneratave të para të Kosovës mas luftës, politika e ka dominu diskursin shoqëror shpesh, edhe tek ata që nuk janë marrë me politikë, ose me aktivizëm shoqëror, ose çfarë do. Pastaj është edhe një princip themelor që vjen prej aktit të negocimit. Unë mendoj që aftësia për të negocuar e ka leju njerëzimin të vinë këtë zhvillim ku është sot, për shkak se kjo është ka neve na bën të dallojmë prej specieve tjera, për shkak se nuk do ishte e mundur të ndërtoheshin civilizime e qytete nëse nuk do ekzistonte një negocim, një konsensus, për shkak se do shkatronim njëri tjetrin gjithmonë. Po, platforma ku më është dhonë mundësia ta shprej këtë pasion ka qenë me Model United Nations, ku për herë të parë e kom provu kur kom marrë në Tiranë, tek organizata rinore e Kombeve të Bashkuara, prezenca e tyre në Shqipëri. Ajo është një format ku çdo pjesëmarrës e përfaqëson një shtet. Qoftë në Këshillin e Sigurimit apo organet të tjera të Kombeve të Bashkuara, edhe është shumë interesante për shkak se ti i paraqet interesat e tua shtetërore në përballë një krize specifike ose përballë një epoke ose të themi një probleme, ndodhje historike specifike të një kohe të saktuar. Kjo ka qenë shumë interesante dhe më ka pëlqyer shumë. Kam marrë pjesë në 3 MUN-s në Shqipëri edhe 2 në Kosovë. Edhe ka qenë diçka shumë e bukur. Mendoj që realisht komunikimi është arti të çuarit përpara, domethënë sado që njeriu mund të krijojë nga ana shkencore, mund të krijojë në çdo aspekt tjetër, po nuk pati komunikim dhe ne dimë dhe nga historia e njerëzimit, por pas të negociatave që the ti, të gjitha mund të përdoren për keq, e mund të përdoren për shkatrim. Edhe vetë e kam pasur këtë qasjen që kam dashur gjithmonë që të jem pjesë edhe në fushat të tjera që nuk i përkasin inxhinierisë, i përkasin pjesës komunikime. Dhe gjithmonë ma kanë thënë që inxhinier që flet, kam thënë që patjetër që inxhinieri duhet të di dhe të komunikojë, sepse idet pastaj ngelen në letër ose mund të përdoren nga dikush tjetër që ti të komunikojë. Ju kishte diskutuar nëpër MUN për çështje politike dhe për çështjen e konflikteve, le të themi. Dhe një nga konfliktet që ndoshta është prekur MUN, por ndoshta edhe ju prek është konflikti i Kosovës. Si e ndjehet në krahasime të tjera që ishin aty këtë
lloj konflikti, këtë lloj qasje ndaj MUN-ve, sepse MUN-i ngjelet një stimulim. Duke qenë stimulimet të kanë ndjekur ti përgjigjet gjithë jetës me sa duket. Por si ndihesh në këtë? Realisht konteksti që ju është afruar më shumti ose që më ka bërë të ndjej më shumti diçka të ngjajshme, edhe pse unë atë periudhë nuk e kam përjetu, po një periudha direkt pas asaj. Po, ka qenë një MUN ku është simulu konfliktin Bosnje, njëra prej luftrave të fundit gjatë shpërbërjes Jugosllavisë. Edhe aty, do me thënë, e ke pa prej shumë perspektivave, se aty e kemi simulu marrëveshjen e Dayton, e cila ka qenë themeli bazë për ndërprerjen e konfliktit në Bosnje, i cili ka qenë konflikt shumë problematik edhe me shumë dëme në aspektin njerëzor. Po që në MUN-et të tjera, më ka rot reprezentoj shtetet cilat asnjëherë nuk ma ka marrë mendja që do arri ti reprezentoj. Një prej tyre ka qenë Republika Popullore e Kinës, edhe një tjetër ka qenë Federata Ruse. Edhe është shumë interesante me dalë në perspektivën e një shteti që ti e shet gjithmonë si antagonist, edhe për një moment unë isha duke i mbrojt interesat e mia, po kjo është e bukura e debatit në themel edhe e platformave si MUN-i, për shkak se, siç e tham edhe në fillim, ky debat është çka e mundson eventualisht arritjen e një konsensusi ose arritjen e një zgjidhje dhe që nuk na lejon me u kthy në shprehi primitive ose të gabuara. Po, domethënë, çfarë mendon përmes këtyre MUN-eve dhe përmes eksperiencës që ke pasur ti duke qenë se ke mbrojtur e shtete që the vetëm do të shkonte më aty mbroje, as nuk do mendoje që do kishe ndonjëherë rast ti mbroje. Çfarë është ky mesazh për shoqërinë, për rinin sot, për të ardhmen, domethënë, ndoshta duhet të hapim pak më shumë mendjen, ndoshta duhet të komunikojmë më shumë. Unë mendoj që gjeneratat e reja, të paktën me çka kom pa, tek gjeneratat e reja, normalisht pa i përfshit gjithë, edhe pa dosht me t'inglu si unë po vi milon se juve e tjerë, ekziston një apati politike në sensin që nuk e njohin shumë mirë historinë e vet, ose nuk janë shumë përfshirë në dinamikat që ndodhin në komunitetin ku jetojnë. Kjo është shumë e rëndësishme me ndryshu, për shkak se eventualisht kjo rini ka me qenë deshtëm në pozita leadershipi, në pozita të rëndësishme të vendit. Është shumë e rëndësishme që t'jenë të vëmendshëm edhe të rinë të informuar, edhe normalisht në epokën që po jetojmë, të inteligjencës artificiale dhe potencialit për manipulim të informacionit, të jenë shumë të vëmendshëm se si i marrin lajmet. Edhe kjo ndikon që në rastin e një krize ose në rastin e një problemi, qoftë brendshëm ose të jashtëm të vendit ose të komunitetit ku jeton, ti je sa më i përgatitur për me u ballafaqu. Është shumë e vërtetë, sidomos tek pjesa e inteligjencës dhe të mënyra se si po zhvillohet, është shumë e lehtë që të biesh pre, po është dhe po aq e lehtë që të gjesh informacionin që të duhet. Mjafton që të jesh më mendjahapur të dish ku të kërkosh. Ndoshta edhe kjo ishte arsyeja sepse tani dua të flas pak për pjesën e tashmes dhe të ardhmes tënde, dhe ndoshta kjo ishte edhe arsyeja pse vazhduat për kontrollin sistem dhe AI si ishte diferencimi. Pra se nuk është më inxhinieri elektronike, është një derivim i asaj. Është komplet diçka tjetër, pavarësisht se ka matematik të fortë brenda. Po. Realisht, siç e the edhe vetë Redi, Dega Control Systems ka qenë degë e cila është zhvillu në një udhkryq mes inxhinierive të ndryshme, kryesisht inxhinierisë elektronike, pastaj matematikës edhe fizikës. Derisa përgjatë viteve 60 edhe 70 e ka kriju pistën e vet, edhe kjo ka ardhur si rezultat i konkurencës mes botës perëndimore edhe bllokut lindor, në krye me Bashkimin Sovjetik të atëhershëm, për dominancë në mbrojtje, ushtri edhe eksplorim hapësinor. Kjo ka qenë gjeneza e Control Systems. Me çka merret Control Systems specifikisht,
merret me dizajnin e sistemeve të automatizuara të, le të themi, të mendimit ose të arsyetimit, që i themi automated reasoning systems. Modelet e inteligjencës artificiale janë rezultat i control systems. Gjithashtu edhe shumë modele tjera të avancuara që përdoren për automatizim proceseve, do me thonë, të funksionojë një pajisje ose një sistem pa mbikëqyrjen e një individi. Pa mbikëqyrjen konstante të një individi. Se normal, një person i bën ato. Edhe arsyeja pse e kam përgjigj ka qenë po ky përgjithësim, sepse ti nuk e studion një sistem elektrik apo mekanik apo hidraulik specifikisht, po ti abstrahon sistemin që e studion me një formalizëm matematikor. Edhe ajo ka aplikime shumë interesante, qoftë edhe në parashikime dhe parandalim të përhapjes së mundjeve, ose punë në tregje financiare, në shitje dhe të blerjeve të aseteve financiare në bazë parashikimit të evolucionit një aseti, edhe gjëra si këto. Si të ka ndikuar eksperienca këtu në epokë? E kuptoj që është ide komplet tjetër, po ndoshta mënyra e të mësuarit, ose ndoshta ngarkesa, stili i të mbajtur një ide kaq të rëndë, si ka qenë për ty tash që je në master, sa të rëndësishme shikon tani këtë eksperiencë 3 vjeçare këtu? Po realisht kjo elektronika që e kom botë tek epoka ka shumë bivendosje me control systems, për shkak se duke fillu nga modelimi i qarqeve të ndryshme ose ato që i quajmë qarqe aktive ku ka komponente të ndryshme elektronike, ato janë një ekuivalent e blok skemave në control systems që bëhen për modelimin e një procesi edhe krijimin e një regjimi specifik të punës që ti e dëshiron për atë proces. Edhe realisht edhe hapat e parë në control systems unë i kom marrë tek epoka me lëndën që është quajtur control systems në semestrin e fundit, edhe siç e thash edhe më herët, më ka pëlqyer atë shumë saqë gjetja e një dega postafat për këtë disiplinë ka qenë shumë e dëshiruar për mua. Dhe më bëhet qefi që ke arritur ta gjesh ide specifike dhe të zhvillosh pjesën akademike drejt asaj. Tani pa dashur të futem shumë në pjesën teknike të botës së AI, sepse komplet është një fushë tjetër, por siç thatë juve, vetë control system kalon brenda të kalimit nga pjesa manuale në pjesa automatike të shumë sistemeve, pra që mos ketë nevojë shumë njerëz të rrinë në kokë dhe kështu që është diçka që deri diku dhe zhvillimi i teknologjisë së AI po mundohet të bëj. Si e shikon pak këtë vetëm nga ana e pjesës control system, si e shikon që lidhet pak me këtë zhvillimin modern, e ndihmon apo e cënon pak? Kjo do ketë në gjitha industritë, edhe në mënyrën se si funksionojmë si shoqëri globalisht, kjo vetëm se po shihet, do ketë ndikime shumë diverse, do ketë ndikime të ndryshme, nuk mundemi të themi se do ketë vetëm ndikime pozitive apo negative. Anën pozitive unë e shoh, sepse unë e shoh edhe në mënyrën se si ndikon përditshmërinë time, studimet e mia ose punë që i bëj, përdorimi i një large language model, çfarë do të qoftë ChatGPT apo Claude e gjetiu, të ndihmon shumë në evitimin e asaj punës mekanike, le të themi, ose të ndihmon shumë sidomos me zhvillimin e këtyre modeleve viteve të fundit, me pasjen e një asistenti personal, le të themi, që e din shumë mirë se qa bën tim përditshmëri dhe din me të ndihmu në një mënyrë të thurur për ty. Problematikat pastaj do jenë se sa punë do bëjmë ne vetë. Shumë njerëz dhe kanë të re dhe nuk dinë çfarë të bëjnë, se e shikon te pjesa e automatizimit, qoftë sistemet me futjen e Ilbenja këtu në Shqipëri, sa njerëz u konfuzuan në fillim që ku kapet, sepse ajo është një formë automatizimi. Unë mendoj që me digitalizimin përgjithësi edhe me inteligjencën artificiale specifikisht, sidomos shtetet si Shqipëria dhe Kosova që
nuk është se kanë industri shoqëruese të zhvilluara shumë, duhet jemi shumë modest, nuk duhet të ngutemi, edhe pse sektori IT-s si në Shqipëri edhe në Kosovë është sektor në rritje e sipër, edhe ka perspektiva shumë të mira. Këto duhet të qasen me vëmendje, se vetë emri i një konstrukti si inteligjenca artificiale, të thotë që ajo është artificiale. Arsyetimi ose gjykimi që e bën një model bazohet në përpunim të dhënave, edhe gjetjes së një zgjidhjeje optimale në bazë të pyetjes që ti ja bën ose çai kërkon ti të bëj. Ajo jo domosdoshmërisht në kontekstin që ti e përdor është më e mira. Kështu që aty duhesh me përdor inteligjencën personale që e ke. E kuptoj. Dhe Luka, vash ne po ja afrohemi edhe fundit të këtij podcasti dhe ne këtu folëm për një gamë shumë të gjerë temash. Folëm duke filluar që nga akademia jote, duke filluar që nga simulimet, tek tema e diplomës, te MUN, pra një shumëshmëri ngjyrash që ti ke bërë deri tani. Dhe unë tani zakonisht kam qejf që të ftuarit të japin një këshill për të gjithë audiencën. Këshill për të gjithë ata që ndoshta janë akoma në gjimnaze po na shohin dhe nuk e din çfarë hapit marrin, për gjithë studentët e epokës, qoftë inxhinierit, qoftë jo, që duan të angazhohen në fushën e tyre, por jo vetëm, siç e pam tek rasti jot, dhe ndoshta për gjithë ata që e kanë mbaruar dhe tani thon, "Okej, ku do shkojmë?" Cila është një këshill që nuk ta jep libri, nuk ta jep ndoshta as vetë mësuesi as auditori, por një këshill që e merr nga përvoja e eksperiencës, pra nga një student. Unë kisha me thonë, me artë sa kom bo edhe me artë sa di, se dhe nuk është që jam 100 vjeç, por që në botën cilën po rritemi, gjenerata jonë edhe gjeneratat matreja, është botë e cila shpesher dominohet prej vlerave materiale. Po nuk po nënkuptoj vlerë materiale vetëm paran, po qoftë një status, qoftë një titull, qoftë diçka e tillë. Unë mendoj që një individ gjatë jetës edhe veprës tij është shumë e rëndësishme ta zhvillojë një kompetencë, ta bëjë një mjeshtri të vetën, le të themi, të ketë një mastery në gjuhë angleze, drejt së cilës punon. Pse e them këto? Ato nuk mundesh ta falsifikosh, nuk mundesh ta blesh. Për shembull themi, "Okej, unë du për një moment të kem aftësitë që i ka kultivuar Edi 20 vitet e fundit jetës tij, po jap një shumë caktuar parash, du ta blej këtë aftësi." Nuk mundesh. Nuk mundesh me falsifiku, nuk mundesh me bokin se të duket si atill tek tjerët, po të njëjtën kohë ajo është burimi i gjithçka e tjetër edhe e udhëzon qoftë karrierën, qoftë jetën tonë personale me një mënyrë shumë të mirë. Normalisht edhe kjo të merret pak me krip se jo të bosh i obsesionuar edhe të mos bosh asnjë gjë tjetër. Po nëse kisha me thonë diçka edhe nëse ma pranon audienca, unë shpresoj që kjo t'ju ndihmoj sa më shumë. Shumë faleminderit Lum për të gjithë këto këshilla, për të gjithë perspektivet që dhe ti në jetën tënde. Faleminderit juve për hapësirën. Mu më ka pëlqyer shumë ideja, edhe njëherë ju përgëzoj shumë për platformën, edhe shpresoj që të rriteni sa më shumë, sepse me të vërtetë është një hapësirë ku i jepet të ftuarit mundësi të shprehet me një formë pak më thellë se sa në formatet e zakonshme. Shumë faleminderit Lum për eksperiencën tuaj dhe për të gjithë ju, ashtu siç tha Lumi, shpresoj që të ndiqni ëndrat tuaja, pasionet tuaja dhe të punoni fort për to. Ky ishte Epokast, unë jam Redi Alidini dhe deri në episodin e radhës, shpresoj të jeni mirë. Dua të di, nëse edhe të ftuarit të Audienca. Ishte shumë gafe keqe. Unë jam Redi Alidini, ky ishte Epokast, deri herën tjetër, shpresoj të jeni sa më mirë. Ka? Edhe një herë, Nga e para? Pse? Të ngjerti pak fjalë diku. Okej. Shumë faleminderit Lum për eksperiencën tuaj dhe për të gjithë ju.